Zorë fizi vloj madh. Senat personale kërkujna sprekët vloj madh. Ska nevoj senat personale kërkush mi prek. Kusheni ju nashta kum lona i sen mrena. Qysh muni me qelë do lapin tem pan pyt. Kush e qelë? Po, ani e qelë. Po nashta e kum lona diqka se na femna jena. Kena sen e zyrtare mrena qaj. Qysh, po i kontrolan, normal që i kontrolan. O, djem. Po nashta kum lona i sen mrena që kum lona se femna jena. Mi vet mi denim është kur të zbulojna kush i gashti me jo hakmor një dy jokë. E, kalzoni bili ku ke një shita hiki. Serëzisht e kam. Kalzoni bili ku e ke një shti. Që e sjeni normala. Se s'ki ka i bjen ndrysha. Tesha në personale, që tu ma ka po dikush që ma ka i nati, se s'ka lidhje. Po mos ja u kthev shamazi. Jo, merr vesh, kjo ja u kthem, për tani. Una, pasha zote, kanë me pa mazi e mazi kom ja u bo. Okej. Që, s'jom të mujt me gjithë ku e kam. Ja, një kina posë. Qysh më e qëre, qka janë këto? S'jom të mujt me gjithë ku është? Nalo. Nalo. Stabe. Pa, i po besh be. O, di ku është, po s'jom të pa ku. Era vala u të orë. Heki ki tishat. Heki krejt, heki. Nalo, heki. Kini me pa, qysh kam ja unë zirë që ta. Kush e ka bo? Tani, këshyni ku kush lënë, anë? A i gjete? E gjo? Lajma, steshat personale, s'kanë të drejt me i kërkush me i qelë, kjo është hajni. Unë kërkujna steshat, si a qelë. Kjo loj sështë, kjo është, thjeshtë. Po, këtu është vesh në varët në qëfarë nivelli tani shkon loja. Po, një shkon në ma mirë dhe ma letë për neve. E, ku kini po, kip me shti, o, njerës. Ja, lene, lene, lene. Kip, ku kini po. Loj madhë zardzi. Zardzi, loj madhë. Kush qaj që e ka bo, duk me marë një zardzi. Nga. Kush do që e ka bo. Kush do që e ka bo, meriton zardzi. Që ta përdo, da një mësirë që ati në rrugëve se... Po, edhe prap, ti shumë të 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 të